Pas Borës dhe Donaldi publikon foton e parë si çift, aktori nuk haron një hudhër për siguri. Pas Bora Zemanit dhe Donald Veshaj ka publikuar foton e parë si çift bashkë me moderatore, nga ku nuk ka kursyer as batutat apo thumbat. Aktori ripostoi në Insta Story foton e publikuar nga Bora, krahas së cilës shkruan: "Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment." Një hudhër për siguri. Nuk I dihet se nga kush ka frik Donaldi, megjithatë ai duket se do të rrëfejë gjithçka në puntatën e parë të emisionit Më lër të flas, dhe ftuara e binjakëve Veshaj me hapjen e sezonit të ri do të jetë pikërisht Bora Zemani. Faqja zyrtare e emisionit ka publikuar disa fragmente të shkurtra të programit që do të transmetohet në datë 1 tetor. Në promon e emisionit, Donaldi flet për lidhjen me Bora Zemanin duke u shprehur: "Më shumë zieshin se sa loznim, më shumë zieshim se sa flisnim, nuk thonim një fjalë të mirë, shëquruar me disa pamjet të çiftit. Më te Romeo ju drejton atyre pyetje që ndoshta I kishin të gjithë. A je penduar që e ke takuar në Big Brother VIP, po si e rrugulluat raportim?" Në video Donaldi shprehet: "Po unë I shkruajt edhe mesazhi I parë kush ka qënë, më pas gjithçka vion në një moment kur Bora bën një tatuazh në dorën e Donaldit dhe më pas çifti rikrijojmë puthjen e famshme në Big Brother VIP Albania.